është kryer. A presni ju që të zbardhen vrasjet e pas luftës? Pres uroj, shpresoj, masi ajo është bërë aty, dhe nëse ato gjëra ngritën edhe atje, edhe nëse vërtit ka dëshmi të tilla, na të gjithë presin. Unë besoj që duhet presin të gjithë nga gjitha partitë politike, sepse pas bardhen e çdo vrasje ne do të kemi probleme që shkemi pas dhe i tash. Edhe kemi obligim, ndaj njerëzve, ndaj familjarëve të tyre, ndaj krimeve që janë bërë, qoftë nga ata që pretendojnë, nga ata që janë sot atje në gjykatë, edhe në qoftë se do zbardhen e nuk janë, edhe për ata është ma lehtë, edhe për ne, edhe në të kundërtën. Në qoftë se vërtet ka ndodhur, unë thëmë gjithmonë, krimi është krim, edhe ai duhet dënohet gjithmonë. Por janë pra kundërshtarë tuaj politik, zotërin Thaçi, Veseli, që e kanë pjesë të Aktakuzës, vrasin në subëzuar të vëbënitarëve të letëgës? Nuk e kom letëzuar dhe pse për këto akuzat për në të doktume. Jo është e qartë, pjesë e këtë akuzës është për e vëbënitarëve të letëgës? Por, nëse janë edhe, unë dhe të isha shumë e lumë tonë. Shumë e lumë tonë, s'po me interesonë e heqë kush është aty. Do të isha shumë e lumë tonë, u zbardhë vraset politike, cilat ka ndodhë vetëm në Lidhën Demokratikë të Kosovës, dhe janë vra njerës ma të mirë të vendit. Njerës që ka ndonë gjithë shka nga vetja tyre për këtë Kosovë. Ata janë vra herën pikë të ditës, herën pikë natës, pa shpjegim. Normal që da kemë posë gjithë farë dyshimesh. Dhe normal që ka pas gjithë farë deklarimesh. Herë nga kanë gjyku nga tonë që nesë po flasim mjaftushëm për ta. Herë nga kanë gjyku dhe ju media që ju përdoni për fushat. Edhe vetë partitë kundështore politike. Dhe këto gjona, unë po thonë po flasë për vetën ti me shumë shpesh e gjithmonë, e kom pas një gurë në fëtë. Sepse 99% tyre, unë i këmë pas meqë nga ditë të para në LDK. Dhe të punosh me njerës të njështë dhe votëshem të mirë, duke e ditë se qka ka bo dhe qka ka qenë gjendje me bo për vend, dhe t'i vret dikush në pikë të ditës, ose në gjysë të natës, është e papranushme. Ose që kemi rastin që na punojshem kone luftës me pas njerës në thojmë prej dyllit me maru, sepse e kishim një kundërshtar që është fuqishim ushtarakisht e në ishim shumë të dopt, e ne në këshin arë disa ushtarak të shkolluar vullëtarish me hinë luft, dhe ne në vritëshin herë në Tiran e herë këtu, kjo nuk do në komend. Por, nëse dikuj i drejtohet gjishti në herë pa drejt, është gati sa kjo vrasja që ka ndodhë, nëse unë ty të thëmë ti ki vrasë, në ty po dyshoj, nëse nuk e ki bo. A nëse e ki bo, dush mu gjyku. Kjo është rasti, pra. Dush mu gjyku, po. Kjo gjykatë speciale është rasti. Ose për të shvalur fajtor, ose për t'i liruar, për t'i shvalur nga. Nuk e thash rasisht kjo gjykatë o ngritë për për të qka tjetër, për organe. Për qka i thëjshin trafikim të organe. Nuk e kemi prit askush, s'pa kone. Nuk e kom prit që do fillojnë edhe këto akuza. Por, janë shumë të mirë të harë nëse zbardhët, qoftë një. Edhe këtu për dhe sonë të po deklarohem. Po du mu shkëput prej gjykate speciale, sepse ne duhet punojmë t'i përvili mangë, dhe du t'na jep spaku kjo gjykate me kuptu që ne kemi nevoj dhe obligim urgent me punu në vend, dhe mi pas gjykatat tona ashtu si duhet, dhe me punu këtu. Edhe deri sa të zbardhët vrasja fundit. Qfarë dhe qoftë? Por ato politike normal, pa hezitu, po them, janë me prioritet në Lidhën Demokratikë të Kosovës, sepse janë miqë e bashkëpunëtorë tonë, ju kemi bërgjë, edhe do të punojme, do të flasime, do të kërkojme drejtësi, derisa të zbardhët edhe i fundit. Kjo nuk besoj që duhet, asë që gudzon dikush me në gjyku në këtë drejtim.